Deri tash ke nejt si hije, as kërkujt nuk i ban hile, o Ilir, lëvizi fije se po bëhesh 200 kile. Po ti njihesh si tiktoker, nër ma të mirët nuk diskutohet, po nuk rrejte e s'bane sherr, në Big Brother nuk fitohet. Në TikTok bën sikur i tmerrshëm, në Big Brother duhet hardhek, se këtu nuk të kanë marrë për të ndershëm, se të ndershmit rrinë punë vet. Mos rri urtë fort o zotni. Jepi vedit, s'ke kohë ma. Bën rrëmuja sa të munesh në shpi në pash qëllim me fitu gja. O Ilir o mor tullac, merri punt ma me ngut. Në rrish kështu, sikur qullac, menjëherë do të fitosh i mut. Këshilla nga Beta shkodrane, jepi vedit mos rri kot. Po të këshilloj për të mirën tane se na e deshe Senon fort. O Ilir, ty Zoti të rujt, dhe ty Seno të ka dasht. Në vazhdosh ti kështu me lujt, shpejt me të po shifesh jashtë. Na nuk dujmë ti me dal jashtë. Këtë gja duhet ta besosh. Ja Rabi, familja të past, e Big Brotherin e fitosh.